Të dashur teleshikues, ju përshëndes. Po fillojmë lajmet në televizionin 4+. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilirian Celibashi, ka deklaruar se kuadri ligjor sa i përket financimit të partive politike në vend ka dobësi serioze. Në fjalën e tij në tryezën e Komisionit të Reformës Zgjedhore, Celibashi u shpreh se problemi është transparenca dhe fakti që partitë nuk publikojnë në mënyrë proaktive, duke mos mundësuar aksesin e publikut në të dhënat. Në praktik, sistemi i financimit politik shqiptar përballet me një sër sfidash dhe dobësish, të cilat në mungesë të zgjidhjeve efektive ligjore rrezikojnë të minojnë integritetin e procesit zgjedhor dhe funksionimin normal të demokracisë. Në Shqipëri ekziston një kuadër ligjor për financimin politik, i cili përbëhet nga ligji për partitë politike, si dhe dispozitat përkatëse të kodit zgjedhor. Analiza praktikës së zbatimit të këtij legjislacioni, si dhe vlerësimet e vetë institucioneve tona tregojnë se ky kuadër ka përshllëqe, paqartësi dhe dobësi serioze e për këtë shkak kërkohet ndërhyrje e menjëhershme dhe e gjerë. Realiteti aktual tregon se financimi politik në Shqipëri është një problem kompleks dhe i pazgjidhur plotësisht. Ambasadori i BE-s në Tiranë, Silvio Gonzato, theksoi se reforma zgjedhore është një nga parakushtet për integrimin e vendit në Unionin Evropian. Gonzato theksoi se është e nevojshme për dialog mes palëve pasi vendi ndodhet në një moment kritik. Sipas tij, ligji për financimet e partive politike duhet të garantojë një fushë lojë të barabartë për të gjithë aktorët dhe se duhet të mbrojë dhe të vegjëlit. Në fakt, mirë kuptimin e përbashkët midis të dy bashkëkryetarëve që reforma duhet përmbushë jo vetëm pritshmëritë e qytetarëve, por edhe standardet ndërkombëtare. Interesi i Bashkimit Evropian në punën e Komisionit është i vetë shpjegueshëm, është i dukshëm, sipas meje, por ndoshta duhet ta shpjegoj sepse vjen në një kohë kritike sa i takon procesit të anëtarësimit në BE. Forcimi i sundimit të ligjit dhe dëshmimi i përkushtimit të palëkundur ndaj standardeve europiane është kyçe për Shqipërinë. Reforma zgjedhore duhet garantojë pluralizmin politik dhe të sigurojë një fushë lojë të barabartë të mirëfillt për gjithë aktorët politik. Dhe në fakt, kuadri ligjor duhet të sigurojë këtë konkurrencë të ndershme për të mbrojtur aktorët e vegjël, ndërkohë që parandalon shtrembrimet e ndikimit të padrejtë. Në fakt, raporti i Odirit foli për parti në pushtet që përfiton nga përdorimi i gjerë i burimeve administrative duke krijuar një avantazh të padrejtë atyre që janë në detyrë. Dhe kjo është një pikë kyçe që ka nevojë që të trajtohet. Po kështu duhet parë edhe në një pikë prerje mjaft rëndësishme me reforma të tjera që janë vazhdimsi, sidomos ajo administratës publike. Fermerët e kafaret të njohur për kultivimin masiv të lakrës së Brukselit për eksport, por përballen me humbje të rënda ekonomike pas daljes nga shtrati të lumit Vjosa. Përmbytjet e përsëritura kanë shkaktuar 10 dynym të mbjella, duke i bërë prodhime të papërdorshme për trekun e jashtëm. Kisha 5 dynym lakër, sallat, e gjitha ja këtu mbas neve këtu është, e gjitha e prishur. E dëmtuar në përmbytja. E gjithë komplet. Plus kemi lënë në xhepi që kemi pastruar, kemi larë, kemi frezuar, kemi përgatitur për mbjelljen tjetër. Jemi në gjendje shumë të keqe. Edhe pse ka kaluar një muaj nga takimi në Fier i Ministrit të Bujqësisë dhe deputetëve të zonës me fermerët, të cilët premtuan se brenda 10 ditësh do të nisë procesi i verifikimit dhe dëmshpërblimit, fermerët thonë se asnjë komision nuk ka mbërritur për të konstatuar dëmet. Sipas tyre, kjo është hera e 5 që tokat përmbyten nga Vjosa, por asnjëherë më parë nuk kanë përfituar dëmshpërblim. E kemi të gjithë sipërfaqen të mbjellë me lakër Brukseli për eksport. Uji e ka përmbytur plotësisht dhe tani prodhimi është i pakalueshëm për treg. Shprehen fermerët duke theksuar se humbjet janë të konsiderueshme dhe rrezikojnë sezonin e ardhshëm. As kanë ardhur dhe me çfarë shikoj unë as kanë ndërmend vinë ata. Na kanë premtuar shumë bilese edhe ishim në një takim aty me fajsues nga qeverisë. Ishte zënës ministria, ishte ministri bujqësisë, i financës, ishin gjithë bashkë ata. Na thanë 10 ditë maksimumi do vim ande të shikojmë gjendjen e terren. Data 4 në mëngjes që ishim neve, shkurt, data 3 sot, sa ka sot 3 mars, ata s'kanë ardhur akoma. Nuk e di, ne kemi humbur çdo shpresë nga ata. Hall flasim, hall mos flasim. Edhe kur flasim, na thonë që pse fole, kishim ndërmend të hipnim me gjë bet mediatike, ne s'u japim më inati.
E kuptoni apo jo? Si çfarë situatë jemi ne apo jo? E kaq, ky është realiteti këtu. Ndërkohë dëmet kanë qenë të njëpasnjëshme, nga ngricat, nga daljet e lumit. Atëherë në këto kushte, duke mos marrë subvencion, ju në sa të vështirë keni të mbijetoni? Ne edhe bankët jemi hisë edhe mos merr, vetë edhe burim legësh të ishim neve as bet llaf që do falimentojmë. Ne kemi shumë të vështirë, se sa një fermer, domethënë, që është tamam i rregull ashtu, maksimumi 2 vjet mund të rezistojë, për shembull, hisë mos merr, pas vitin e tretë pastaj dorëzohet edhe tashti. Përballë kësaj situate, ata kërkojnë ndërhyrje urgjente nga qeveria, jo vetëm për dëmshpërblimin e menjëhershëm, por edhe për marrjen e masave parandaluese, që situata të mos përsëritet çdo vit. Deri tani, sipas tyre, premtimet kanë mbetur vetëm deklarata, ndërsa dëmet në terren vazhdojnë të rëndojnë mbi buxhetet familjare të 10 fermerëve të zonës. Një ngjarje e rëndë shënuar pas ditën e djeshme në fshatin Peshtan, Bregas, njësi administrative Frakull, Bashkia Fier, ku një 36 vjeçar, i identifikuar si Hamza Duraj, ka humbur jetën tragjikisht gjatë punës në tokat bujqësore. Sipas burimeve nga vendi i ngjarjes, si dhe nga drejtoria vendore e policisë Fier, mësohet se i riu kishte dalë për të punuar tokën me frezë, kur dyshohet se është penguar aksidentalisht dhe ka rënë në tokë. Në ato momente, mjeti bujqësor i ka kaluar sipër trupit, duke i shkaktuar plagë fatale dhe vdekje të menjëhershme. Trupi pa jetë është gjetur nga familjarët të cilët ishin shqetësuar pasi ai nuk po i përgjigjej thirrjeve telefonike. Ata kanë njoftuar menjëherë shërbimet e emergjencës. Në vend ngjarje kanë bërritur efektivët e policisë dhe ambulanca, e cila e ka transportuar 36 vjeçarin drejt spitalit rajonal të Fierit, por fatkeqësisht ai kishte ndërruar jetë që në vendin e ngjarjes. Aktualisht trupi ndodhet në morgun e spitalit rajonal Fier, ku pritet të kryhet ekspertiza mjekoligjore. Më pas, familjarët do të tërheqin trupin për të kryer ceremoninë mortore. Policia po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të këtij aksidenti tragjik. Kur ka mbetur edhe pak ditë deri në përfundimin e afatit kushtetues për zgjedhjen e presidentit të ri, partitë nuk kanë gjetur një kandidat konsensual. Megjithatë, pas takimeve të SHN-s, fillimisht në kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjikun, kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se është i gatshëm të jap nga 30 nënshkrime për 2 kandidatë. I pyetur pse nuk e kandidon Vjosa Osmanin edhe për një mandat tjetër, Kurti tha se duhen më shumë se 80 deputet në sallë për të evituar zgjedhjet. Ne duhet të kemi 80 veta të cilët qëndrojnë në sallë dhe votojnë minimalisht. Konsiderojmë që nuk mund të shkojmë me 80 në votim. Po doli 79 numrin fund, automatikisht shkojmë në zgjedhje. E kemi prioritet absolut në situatën aktuale politike, evitimin e zgjedhjeve. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, pas takimit tha se partia që ai drejton nuk do propozoj kandidat për të parin e shtetit, derisa shtoi se mungesa e një emri konsensual nuk kupton shkuarje në zgjedhje. Sa i përket kandidaturës së mundshme të presidentes aktuale, Vjosa Osmanit, kreu i LDK-s tha se nuk ka qëndrime refuzuese ndaj saj. Në këtë fazë nuk kemi qëndrime refuzuese ndaj askujt. Jashtë më pak ndaj zonës Osmanit. Partia Demokratike e Kosovës ka kërkuar që presidenti të zgjidhet nga propozimi i tyre, e Albin Kurti ka propozuar që secila parti të nxjerrë kandidatët e vet. Presidenti i ri i vendit duhet të zgjidhet më së largu me 5 mars, ndryshe vendi shkon në zgjedhje të parakohshme. Sulmet në të gjithë lindjen e mesme kanë vazhduar me goditje që nuk kursyen as Emiratet e Bashkuara Arabe, Katarin dhe Arabin Saudite, ndërsa një dron iranian sulmoi gjithashtu një bazë britanike të Rafit në Qipro e 2 të tjerë u interceptuan më vonë. 31 të vrarë në Liban, 555 viktima në Iran dhe 4 jetë të humbura në radhët e ushtrisë amerikane. Bilanci i konfliktit duket i destinuar të mos ndalet këtu, mes paralajmërimeve të presidentit Donald Trump se operacionet luftarake do të vazhdojnë me forcë të plotë derisa të arrihen të gjitha objektivat e Washingtonit. Sulmet e koordinuara gjatë fundjavës shkatruan fillimisht mbrojtjen ajrore në Iranin perëndimor dhe qendror, thot BBC Verify, që siguroi imazhe satelitore të marra mëngjesin e së shtunës, ku shiheshin dhe dëme të konsiderueshme në një pjesë të kompleksit të shtëpisë së udhëheqjes, zyra e Ayatollah Khamenei. Një hartë e saj tregon saktësisht shënjestrat e mësuara në valën e parë, duke përfshirë bazat ushtarake në Kermanshah e Tabriz dhe baza e madhe detare në Konarak. Trump tha se forcat amerikane kishin fundosur 10 anije luftarake iraniane dhe kishin shkatruar në masë të madhe selinë e marinës së tyre.
Izraeli ndërkohë njoftoi se po kryente sulme në Liban, pasi Hezbollahu lëshoi raketa drejt Haifës. Shteti hebreu goditi bastionin e Hezbollahut në periferitë jugore të Beirutit dhe zona pranë aeroportit të qytetit si dhe objektivat në jug të Libanit. Një tjetër hartë tregon se vendet e përballuara me sulmet shpaguese të Republikës Islamike janë edhe më shumë: Qipro, Izrael, Irak, Jordani, Kuvajt, Arabia Saudite, Bahrein, Katar, Emiratet e Bashkuara Arabe, Oman ose më saktë vende ku ka baza amerikane apo izraelite në rajon. Çmimet e naftës dhe gazit u rritën, teksa prodhuesit, kompanitë e sigurimeve dhe firmat e transportit detar u prekën nga lufta dhe mbyllja e ngushticës së Hormuzit. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në website-in 4plusmedia.tv. Fundjavë të këndshme.